Mjaft interesante është historia e Konstantinopolis, veshur me shkëlqimin lambulitës. Në kujtesën e mbretëreshës së qyteteve kanë lënë gjurmë të thella ngjarje dramatike, luftrat e përgjakshme me shkrytit dhe gjysmanës, jetë njerëzore të prera nga jataganët. Konstantinopolia ose qyteti Konstantinit gjendet në pozitën strategjike midis Briritar dhe detit Marmara, në pikën ku takohen Evropa dhe Azia. Ishte qyteti më i madh dhe më i pasur i Evropës. Në mesjet ai quhej mbretëreshë e qyteteve. Konstantinopolia ishte Roma e re, që mori emrin nga krijuesi i tij, perandori romak Konstantin i parë, me origjinë ilire nga Dardania, më 11 maj të vitit 330. Kryeqyteti i perandorisë bizantine pas pushtimit osman në vitin 1453 u bë kryeqyteti i perandorisë osmane, si qendra dy perandorive botërore në vendin ndarës mes dy kontinenteve, zotron një rëndësi të jashtëzakonshme historike dhe kulturore. Si lloj i parë një qyteti perandorak ka qenë metropol më gjatë se Roma, që nga 100 vjeçari 4 deri në 18. Më 29 maj të vitit 1453, Konstantinopolia ra në duart e turqëve osman. Rënia e këtij qyteti të madh sinjalizoi fundin e perandorisë bizantine dhe shënoi kështu fillimin për herë të parë të ekspansionit të ushtrive islamike nga Azia drejt Evropës. Në vitin 330, perandori romak Konstantini e themeloi qytetin e Konstantinopolis, si kryeqytetin e ri perandorak, i gjendur në ngushticën e Bosforit, e cila lidh Evropën me Azinë. Qyteti i ri mbrohej më lehtë se Roma, tërsa ishte një qytet i krishtor që reflektonte preferencën fetare të perandorit. Ashtu si Roma legjendare, edhe Konstantinopolia shtrihet mbi 7 kodra të ndara në 14 qarqe. Për shekuj me radhë, qyteti shërbeu si qendër e pushtetit perandorak, edhe pas rënjes perandorisë romake të perëndimit. Historianët i referohen këtij qyteti si mishrim mesjetar i perandorisë bizantine. Autori Alket Goce ka publikuar te Tirana Today kronologjinë e rënjes së Konstantinopolis. Frankët dhe italianët e kohës i etiketonin banorët e saj thjesht si grek, por vetë banorët vazhduan ta quajnë veten Roma dhe i shihnin perandorët e tyre si pasardhësit legjitim të Augustit, Mark Aurelit dhe Konstantinit. Duke pasur mure rrethuese mbreslënëse, qyteti ishte pothuajse indiferent ndaj çfarëdo lloj sulmi, siç ishte rasti kur një ushtri e gotëve i ofrua qytetit pas betejës së Adrianopolis në vitin 378. Pas fillimit të prapjes islamit, perandoria bizantine humbi një pjesë të madhe të territorit të saj në lindjen e mesme dhe në Afrikën e Veriut. Por qyteti Konstantinopolis u dëshmua një shkëmbi fort, mbi cilin thyheshin njëra pas tjetrës dallë të sulmeve osmane. Qytetërimi modern perëndimor u zhvillua në Francë dhe në Evropën perëndimore. Megjithse frankët e patën mundur ushtrin islame në Spanjë, humbja e bizantinëve ndaj islamit mund të shihet faremir si fillimi i krimit të një Evrope myslimane. Murtaja që ra në mesin e shekullit 14 mori ndoshta jetë në gjysmës banorëve të qytetit. Deri në fillimin e shekullit 15, turqit osman e kishin pushtuar thuajse të gjithë Turqinë e sotshme, dhe perandoria bizantine ishte një hije vetvetes e përbër nga territoret e shpërndara dhe pak kishuj pranë Konstantinopolis. Në vitin 1451, Mehmeti i dytë pasoi tatin, duke u bërë sultani osmanëve. Sipas historianit Roger Crowley, njeriu të cilit më vonë lindje e paraqiti si një përbindës të mizorisë dhe perversitetit, ishte tejet kontradiktor, ai që i zgjuar, trim dhe shumë impulsiv, i aftë në mashtrime. Me akte mizorie tiranike, por edhe mirësive të papritura, por adhurohej gjithsesi nga osmanët për shkak të devotshmërisë së tij ndaj besimit. Sultan Mehmeti filloi menjëherë një program për ndërtimin e flotës së tij të anijeve dhe shumë shpejt vendosi të pushtonte Konstantinopolin, atë që sultanët para tij nuk kishin mundur. Në fillimin e vitit 1453, ai përgatiti një ushtri deri në 200.000 trupa osmane në territorin bizantin dhe në 6 prill filloi operacionet e mëdha për rrëthimin e qytetit. Konstantini 11 kishte sunduar që nga viti 1449 dhe e dinte se vetë mbrojtja fizike e perandorisë duke përfshirë më shumë se 20 km mure nuk je mjaftushme për të spastruar një rrëthim apo sulm të vendosur osman. Për Konstantinin një mbrojtje suksesshme e qytetit varej nga ndihma e Evropës së krishterë. Raundi i pafundmi misioneve diplomatike që i parapriu rrëthimit
u ndërmorë për të kërkuar para. Trupa ushtarake dhe mjetet materiale për kauzën e krishterimit. Për ditë qytetarët e Konstantinopolit shohin drejt detit për ndonjë flotë, një skuadron të galerave veneciane apo genoveze, por deti mbeti qëllimisht i zbrazur. Gjatë muajve prill dhe maj u ndërmorë në aksione luftarake si nga Osmanët, por edhe Bizantinët, kuse i cila palë kërkon të fiton të e përsim bi tjetër. Disa sulme osmane kundër mureve të qytetit nuk pat asnjë rezultat, ndërsa blokada bizantine kundër flotës osmane mundsoi mbritjen e qytetit të një ndihme të papërfillshme. Osmanët kanë vendosur për të pushtuar Konstantinopolin. Bizantinët vendosur për ta mbrojtur atë. Më 26 maj, Mehmeti dhe gjeneralët e tij vendosin të nisin një sulm të madh. Ndaj dhe filluan përgatitjet. Janiçerët, trupat elit të ushtrisë osmane, të përbëra tërësisht nga djemë të krishterë të rëmbyer në zonat e pushtuara dhe të stërvitur për vite me radhë kjo fëmi, u lanë rezervë në pritje për dhënë goditjen përfundimtare. Të nesërmen, Konstantinopoli arriti një flotë e vogël anije veneciane, të cilat e informuan Konstantinin se asnjë ndihmë e rëndësishme nuk pritej binte nga Perëndimi. Konstantinopolia duhej të mbronte vetveten. Mbrëmje në 28 majit u mbajt një shërbesë e madhe fetare në katedralen e Shën Sofis në Konstantinopoli. Në orët e para të 29 majit filloi sulmi osman me mercenarët e krishterë të punësuar nga sultani. Teksa mbrojtësit e qytetit dolën jashtë mureve për të frenuar valin e sulmit osman, janiçerët nisën sulmin e tyre duke i ngjitur mureve dhe mësyn mbi ushtarët bizantinë. Konstantini 11 perandori 88 romak si pas logaritjeve bizantine vdi gjatë sulmit përfundimtar kundër osmanëve. Si pas historianëve të kohës lufta i shtetë mërshme. Ushtarë turqë u shpërndarë në përlagjet e qytetit dhe i lanë rrugët me gjakë, ndërsa kudo kufomat ishin kapicë. Venedikasit dhe Gjenovez të arritin tipi në anijet e tyre dhe të largohen, për pjesa tjetër e popullsis ishte e dënuar. Grat dhe fëmijët u dhunuan, burrat u therën, shtëpit dhe kishat u plaçkitën dhe u dogjen. Pas tre ditëve kaos, Mehmeti rivendosi rendin dhe i dha fund gjakderdhjes dhe grabitjeve. Sultani e shpalli Konstantinopolin si kryeqytetin e tij të ri dhe Islami fitoi një pozicion strategjik në Evropën lindore. Në 250 vite që do pasonin, Evropa e krishterë, e cila kishte dëshmuar t'i binte në ndihmë Konstantinopolis në momentin e saj më kritik, ju friksua depërtimit të islamit në kontinent. Ushtria osmane avancoi dy herë në Evropë dhe rrethoi Vjenën, fillimisht me 1529 dhe më pas në vitin 1683. Një trashëgimi e rëndësishme e kësaj betaje është ende e pranishme në të gjithë botën e sotshme islame. Qyteti i Konstantinopolit kishte qenë në imagjinatën islame për shekuj me radhë. Ushtri pas ushtrie kishin dështuar ta pushtonin atë. Dhe në mendjet islame, qyteti u bë pika qendrore rezistencës ndaj fesë dhe zotit tyre. Rënja e Konstantinopolit pati pasoja të mëdha edhe për Evropën. Shumë grek dhe popujt e tjerë të Ballkanit, nga frikë e vdekjes apo konvertimit detyruar në fen islame, emigruan në Perëndim për tej detit Adriatik, në Itali. Shumë prej atyre refugjatëve mori me vete pasuri të mëdha të artit dhe dijes lashtë, duke ndihmuar lindjen evropiane. Askush ka mundur të nxjerrë nga arkivi i sultanit apo ai perandorisë osmane numurin e shqiptarëve të vrarë në betejën e përgjakshme për marrjen e Konstantinopolit. Gjaku dhe shtratona kanë mbetur themelet e perandorive të huaj. Faleminderit.